Të nderuar kolegë, të dashur qytetarë, natyrshëm që në funksion të objektivit seancës do mbetem te dursi, dhe doja të thoja që deri para disa vitesh, kur flitej në qytet, se kush është e keqja më e madhe që Rilindja i ka bërë atij qyteti, kishte një farë konsensusi dhe njerëzit ndaleshin tek masakra urbane. Tash, fatkeqësisht shikohet që ja keni arritur ta masakroni këtë qytet në shumë drejtime, dhe unë do përpiqem që të argumentoj pse. Verën që kaloi, në mes të sezonit turistik, shtuat masakrën mjedisore dhe shëndetësore. Për interesat mafioze të biznesit mbetjeve, shkaktuan krizën mjedisore që mbetjet të shkonin në sharr tek ortaku i qeverisë. Modeli, mafia e viteve 90, që krahas drogës, kuptoi sikur se ka thënë një bandit i penduar, që plerat janë folklori, dhe u përfshi dhe në biznesin e mbetjeve. Si, lëri plerat pa mbledhur, si kurse u përfshi gjithë qyteti Durrësit, shkaktohet krizë, qytetarët revoltohen, dhe mafiozët qeveritarë bashkë vendosin çmimin që duan. Ju doni të caktoni një çmim të rritur, dhe i bët Durrësit peshqesh krizë mjedisore dhe shëndetësore. Pse? Sepse në janar të 2020-ës, në strategjinë sektoriale që kishin miratuar po ju, kishit rënë dakord që nëse bashkitë do të çojnë mbetjen në senator, tarifa është 29 euro. Doni që nga 29-ta të kërceni në 41 dhe i dhuruat Durrësit krizë mjedisore dhe shëndetësore. Një masakër mjedisore për qytetin për aferat pastra korruptive. Masakra tjetër. Në zemër të qytetit Veliera, një projekt i nisur 5 vite më parë në 2016-ën dhe u tha që do të kushtojë 4 milion dollarë. Vjetë kur qytetarët e Durrësit ishin në kulm të tërmetit dhe pandemis, i quat 1 milion dollar të tjera dhe para 2 ditësh për një grumbull e kurishtesh do të çoni edhe 2.5 milion dollar. Ky është Rama në 3D. Veliera Durrësit kjo. I lutem kamerave. Ktu e keni kryeministrin 3D. Kush është Rama i vërtet? Ky këtu. Ky është grumbulli e kurishteve në një foto të marrë dje. Ky këtu. Fotografinë e kam zgjedhur kryeministrin plazh. Thjesht për t'treguar vërtetësinë e Ramës Lakuriq. Kishte edhe foto të tjera që s'm shkonte ndërmend ti Silvia këtu, sepse edhe në 2007-ën kur dolën ato foto, nuk kam qenë dakord të hyjet në jetën private të tjetrit. Ky është projekti korruptiv i Velerës. Një grumbull e kurishtes për t'i vënë Torrës Veneciane një kapele të shëmtuar, kur Durrësi ka me 10 rahale. Kanale për faqe të zezë në Plepa, kanale për faqe të zezë në plazh, në kanet Durrësit, në spitale Port Romane. Por aferat korruptive ju kanë çuar te Velera. Një tjetër masakër, porti 100 vjeçar i Durrësit. Deri dje e për 100 vite qytetarët kishin një port. Sot kemi një zyrë shitjesh për oligarkë qeveritar. Ky është porti sotëm. I them qytetarëve të Durrësit që nuk bëhet fjalë për një projekt turistik. Bëhet fjalë për një aferë pastër korruptive, ku qeveritarët kanë gabitur tokën dhe bëhen investitor me 40%. Nuk bëhet fjalë për mega projekt jahtesh. Bëhet fjalë për mega park vilash, ku janë bërbashk oligark dhe qeveritar. Dhe kjo është maskarada me portin e Durrësit. Por maskarada më e madhe, masakra më e madhe që i keni bërë jo vetëm Durrësit, por edhe gjithë Shqipërisë, është që ja keni arritur të vrisni ndjeshmërinë qytetare për të reaguar. Këtë e keni harruar. E keni arritur. I dhunuat, i ropët, i nëpërkëmbët, i vollët, dhe i latë në dorë vetëm një zgjidhje qytetarëve shqiptarë, të ikin nga Shqipëria. Dhe prapë u tregua të paftyrë deri në kriminalitet. Atyre njerëzve që ikin për hallet e tyre, ju para disa ditësh që përgjigjet me ligjin për të huajt, duke thënë që nuk na ndjen për ju që po ikni, se ne ju zëvendësojmë me hallexhin nga Bangladeshi e Afganistani. Pra, për Durrësin, masakrë urbane, masakrë me mbetjet, masakrë me Velierën, masakrë me portin. Të gjitha këto dëshmojnë se keni vjedhur potencialin e qytetit thjesht dhe qartë për interesa korruptive të Rilindjes.